Këshilli për etikë në media ka mbajtur sot një takim me pronar dhe redaktor të mediave të pjesës veri perëndimore të Maqedonisë. Qëllimi i këtij takimi ishte diskutimi i sfidave aktuale me të cilat ballafaqohen mediat online, veçanërisht në periudhën parazgjedhore. Sa kame da porazgovarame so našite kolegi, koji se predizvicite vo momentov zanif na interesneve vaka vo predizboren period. Dëshirojmë që të bisedojmë me kolegët e se cilët janë sfidat me të cilët e balafaqohen mediat, sidomos gjatë kësaj periude parazgjedhore. Bisedojmë edhe vetë regullimin mediatik, sepse dim se ka shumë iniciativa për ndryshim të ligjit. Një pjesë është dorëzuar në kuvent, një pjesë ndë bisedohet. Bisedojmë edhe kolegë nga Evropa të shohim se ku kemi ngecje dhe ku jemi më përpara. Ne kemi një regjistër të mediave online, ku në këtë drejtim jemi para disa shteteve, sepse ende ka shtete që nuk e ka një regjistër. Tabliana Gjorgjevska, drejtore ekzekutive e Këshillit për Etikë në Media. Në ndërkohë është bërë ditur se qytetarët kanë të drejtë që të parashtrojnë ankesa kur gazetarët apo mediat nëse nuk raportojnë në mënyrë etike. I inkurajojmë të gjithë pronarët dhe të gjithë redaktorët, gjithashtu dhe gjithë qytetarët që çdo thyerje të kodit etik të gazetarëve apo të rregullave të raportimit të saktë gjatë periudhës parazgjedhore ta raportojnë tek Këshilli Etik. Neve kemi trupin ton, është komisioni i ankesave, i cili merret me secilën ankesë e cila është e parashtruar të këshili dhe bën vështrimin dhe shqyrtimin e ankesave dhe nëse ka thyrje të ndonjë neni të kodit etik, atëherë do të insistojmë, do të kërkojmë prej medjave që të postojnë edhe korrigjimin e këti gabimi ose kësaj thyrje. Një prej temave ishte gjithashtu promovimi i mëtejshëm i vetrregullimit në media, po ashtu është bërë edhe shpërndarja analizës statistikore të ankesave të parashtruara pranë Këshillit për Etikë në Media gjatë vitit 2023.